Prej 10 ditësh goditja më e rëndë e sigurisë kombëtare, pushtimi me armë e me maska i aeroportit të vetëm ndërkombëtar është shoqëruar me heshtjen e plotë të Edi Ramës. Asnjë cicërim. Edhe pse ngjarja në mesditën e 30 qershorit në Rinas konfirmoi rënien totale të çdo standardi sigurie në vend. U përpoq me metoda bizantine të gjente fajtor dhe përgjegjës jashtë vetës, por dështoj, pasi faktet e bëra publike nga opozita, nga mediat, nga zyrtarët e aeroportit, tregojnë se policia ka qenë vetëm disa metra larg grabitjes dhe nuk ka reaguar. Drejtori i Kufirit dhe Emigracionit, Ministrinë e Brendshme, e ka konfirmuar vetë se policët kanë qenë fare pranë afër vendit të ngjarjes, aty ku ndodhi grabitja. Por sipas tij nuk kanë pasur fushpamje. Kriminal, trafikant, vrasës e përdhunues, me Edi Ramën sot janë deputet, kryetar bashkish dhe shefa të zyrave publike. Janë të gjitha këto pra arsyet pse krimi goditi, sulmoi dhe pushtoi aeroportin e vetëm ndërkombëtar vendi.